Actually, from the beginning of the vaccination campaign, we have open air benefit stadium, but also other vaccination centers. Stadium in Albania, but you have to have the Chandra in the Chandra with the Chandra. Vaccination network. Yeah, and yes, we have vaccinated. Until now, 1,800,000 doza vaccina janë administruar totalisht dhe rreth 800,000 të tjerë janë të vaksinuar. Dhe 900,000 janë të vaksinuar me një dozë të tjerë. Kjo është mënyra se si kemi organizuar disa në shumës të vaksinimit. Edhe Pfizer B, ti është të përpashëm të kartë, që dhe të kandem të vaksinimit, edhe të vaksinohet. Pra, është një proces i mirë koordinuar. Pra, ata plëcojnë për formular. Dhe për të siguruar që vaksinimi të bëhet në një periudhë të shkurtër. Po shikoni, faktikisht shumë profesor dhe shumë student të cilët po marrin vaksinat. Shumë të ri, janë shumë të ri. Po janë student, shumë mirë. Janë edhe pra në disa fakulteteve këtu, kështu që është e lehtë që vinë këtu dhe të marrin dozën e vaksinës. Është shumë e madhe. Janë 50 poste, në rritanin, por në fakt do të zjerojt edhe për të dyfushuar, se se më përdojnë të gjithë hapsirën në stakime. Nana, go back, that's right? Yes. We started here, this was the first place we started. And it gave us comfort because of the open air. Në fakt, në da komoditet, për shkak se është në ajër të hapur, dhe sepse siguron të dhe mbajtjen e distancës e gjithë që ka tjetër, dhe më pas u për hapëm në mbërë vëndin. Por këtu është mirë, sepse për këtë fushat, njerëzit mund të vinë pas në regjistrim me kartën e tyre të identitetit dhe të marrin dozën e vaksinës. Aktualisht, gjitha të dhënat që mblidhen këtu regjistrohen drejt për drejt në platformën elektronike i Albania, platforma në fjalë. Një ndërësim e ndërveprimin të platformën e BES për Green Pass për pasaportën e vaksinimit. Kemi integruar të dyja platformët dhe për çdo qytetar që ata
mund të kenë pra me marrin pasaportën e vaksinës që mund përdoret edhe jashtë. Procesi është një organizuar.